Fort lumturi, sot ndodhemi në të dielën përpara Krishtlindjes. Kisha jonë e shenjtë na përgatit për të marrë pjesë në një nga festat më të mëdha zotërore, atë të mishërimit të Perëndisë dhe shpëtimtarit tonë Isu Krisht. Perëndia bëhet njeri, që njeriu sipas hirit të bëhet i ngjashëm me Perëndin. Pjesa e ungjillit të sotëm është marrë nga ungjillori Mattheu, i cili e nis ungjillin duke renditur gjenealogjin e brezave të paraardhësve të Krishtit dhe duke u treguar bashkëkombësve të tij judenj që Isu Krishti që lindi në Bethlem të Judes dhe për të cilën patën profetizuar profetët e Izraelit, është Mesia, shpëtimtari i njerëzimit. Ky lexim ndahet në dy pjesë, në gjenealogjin e Krishtit dhe në atë të lindjes së Isu Krishtit në mënyrë mbi natyrore. Ungjillori Mattheu donte që me çdo mënyrë t'u jepte hebrejve dhe jo vetëm atyre të kuptonin se profecitë që u bën për Krishtin e shumë pritur, që u profetizuan nga profetët e shenjtë të dhjatës së vjetër, u përmbushën. Dhe ai është Isui nga Nazareti, i biri i Virgjëreshës dhe i Ylinces Mari. Në pjesën e dytë të ungjillit, ungjillori Mattheu shpjegon se si ndodhi lindja e Krishtit. Pasi u fejua Maria me Josifin, u gjend me barë nga shpirti i shenjtë, dhe Josifi, duke qenë i drejtë e duke mos dashur t'i nxirrte asaj emër të keq, deshte ta lindte fshehurazi. Perëndia, i cili e zgjodhi Josifin për t'i shërbyer veprës së madhe të mishërimit hyjnor, e lejon atë për një farë kohe të luftojë me mendimet e tij dhe pastaj ndërhyn. Shpeshherë Perëndia lejon të dalim në rrugë pa krye, kur shkojmë pas mendimeve tona tokësore, për të na dhënë të kuptojmë se sa të vegjël jemi. Vetëm kur mendimi ynë për ulet dhe luftojmë krenarin, Zoti na jep një mesazh, akoma edhe nëpërmjet ëngjëjve të tij. Mendimet tona na çojnë në veprime e vendime të nxituara. Le të mos nxitohemi të marrim vendime të natyrës njerëzore. Le të mos i besojmë mendjes sonë në mënyrë absolute, por të lutemi e të presim ndërhyrjen hyjnore për një vendim e vepër të drejtë. Nevojitet hir hyjnor dhe lutje të nxehta që të hedhin dritë në mister, që të na udhëheqin drejt së vërtetës. I pakuptueshëm ishte plani hyjnor për Josifin, ndonse ishte njeri i drejtë dhe studiues i shkrimeve. I njëjti dyshim ishte edhe tek Ylincja kur kryeëngjëlli Gabriel e lajmëron atë. Dyshime të shumta pushtojnë mendjen dhe zemrën gjatë gjithë jetës sonë, por dyshimet bien poshtë kur Perëndia shfaq vullnetin e tij tek njerëzit, të cilët e kanë përgatitur jetën e tyre për t'i shërbyer planit hyjnor. Nuk është e panjohur ajo që ëngjëlli ju lajmëronte dhe u bën bashkëpunëtor të veprës shpëtimtare, gjë e cila kërkohet edhe prej nesh. Që të lejojmë hyrjen hyjnor, të zbardhë të vërtetat e mistereve të Perëndisë në jetën tonë, por dhe të tregojmë të gatshëm për të pranuar planin hyjnor brenda vetes. Perëndia shfaqet në forma dhe në mënyra të ndryshme. Mundësitë janë të shumta që na jep për të kuptuar rrugën e shpëtimit, por kjo kërkon edhe bashkëpunimin ton. Ja, unë qëndroj tek dera dhe trokas, nëse dikush ma dëgjon zërin e hap derën, unë do të hy e do të ha darkë me të dhe ai me mua. Perëndia nuk lejoi Josifin e drejt që misterin e madh që kishte ndodhur tek Ylincja Mari
ta zgjidhte me anë të mendjes së tij. Ai kishte menduar thellë për ditë të tëra dhe kishte vuajtur nga kjo ngjarje e papritur. Por kur Perëndia i shfaqi vullnetin e tij, ai e la mënjan çdo mendim toksor dhe rendi për të kryer vullnetin hyjnor. Edhe Josifi, si u ngrit nga gjumi, bëri ashtu siç e urdhëroi ëngjëlli i Zotit. Ndodh kjo në jetën tonë? Njerëz të shenjtë takojmë, këshillohemi për ecurinë tonë shpirtërore dhe përsëri mbetemi vartës të veseve tona, të pasioneve tona, të errësirës tonë. Shkrimin e shenjtë lexojmë e përsëri mbetemi të pandriçuar. Predikime dëgjojmë e përsëri ato nuk kanë të bëjnë me ne. Flasim për Perëndin, por jeta jone e përditshme na tregon që nuk i besojmë atij. Duam të quhemi bij të Atit qiellor, por nuk ndjekim porositë e tij. E kundërta ndodhi me Josifin. Ai sapo u zgjua nga gjumi, bëri siç e urdhëroi ëngjëlli i Zotit. Ka një mospërputhje midis emrit tonë që kemi të krishterë dhe asaj që ne kryejmë në jetën tonë të përditshme. Veçoria thelbësore e të gjithë atyre që duan të ndjekin besnikërisht zërin e Perëndis është çlirimi i shpejt nga çdo lloj mendimi i zymt i mëparshëm. Në jetën tonë ndodh të lidhemi fort pas ideve tona, ndjenjave apo vendimeve që marrim në veten tonë. E kemi shumë të vështirë të mënjanojmë mendimet apo pikpamjet e të pranojmë mënjëherë atë çka Zoti kërkon nga ne. Zoti ndërhyn dhe na tregojnë drejtimin që duhet të marrim në disa udhkryqe që hasim gjatë jetës. Ai përdor zërin e ndërgjegjes son për të na folur, ose përdor një frazë të shkrimit të shenjtë që e hasim jo rastësisht, apo na udhëheq përmes këshillave të urta të një njeriu besimtar që si një ëngjëll e dërgon pranesh për të na shtyrë në marrjen e hapave të drejtë dhe të caktuar. Prania e tij hyjnore nuk e ndryshoi jetën e përditshme njerëzore, por i la jetës rrjedhën e saj të zakonshme dhe nuk krijoi kushte jo reale. Krishti lindi në shpellë, nuk kërkoi pallate, erdhi thjesht dhe jo si autoritar, nuk u imponua, por u bë një me ne njerëzit, duke na treguar që me anë të përërësisë mund të lartësohemi. Vetë ekzistenca e tij brenda jetës sonë të zymtë i jep asaj paqe dhe krijon një perspektivë të re. Kjo paqe u afrohet të gjithë atyre që në jetën e tyre të përditshme bashkohen me të, me besim, me dashuri dhe me hirin e mistereve të kishës së tij. Por le të pyesi secili veten e tij. Duam vallë që të jemi me Perëndin? Kur dikush i uroj dikujt, Perëndia qoftë me ty, dhe ai i përgjigjet dhe i thot: mu uro që të jem edhe unë bashkë me Perëndin. U bëft për secilin prej nesh që të jemi sipas vullnetit të tij hyjnor.